Horoskopi ditor e shtun 29 prill 2023. Dashi, sot do të ndërtoni mure të forta për të mbrojtur jetën tuaj në çift, dhe për këtë arsye, gjithçka do të shkojë sipas planeve. Askush dhe asgjë nuk do të mund të prish harmoninë. Peqarët do të kenë dashuri me shikim të parë në orët e pasdites. Financat nuk do të jenë në gjendjen më të mirë të mundshme. Në vend që të kujdeseni, do të shpenzoni edhe për gjëra luksi. Demi, do të jeni tepër pasionant gjatë kësaj dite ju të dashuruarit dhe do të kaloni çaste të mrekullueshme në krahët e partnerit. Shfrytëzoni çdo sekond deri në maksimum. Beqarët nuk do të jenë ende gati për të ndryshuar status dhe nuk do të përfitojnë nga ftesat që do të bëhen. Në planin financiar, çdo gjë do të ecë sipas parashikimeve. Nuk do të keni as problemin më të vogël. Binjakët, do të dashuroheni pa dorashka gjatë gjithë kësaj dite ju që jeni në një lidhje dhe për disa çaste do t'ju duket vetja si mbire. Partneri do të mendoj vetëm për t'ju bërë të përjetoni kënaqësi pa fund. Beqarët do të pëlqejnë personat e mëdhenj në mosh, pa marë parasysh se ata mund të kenë edhe ndonjë lidhje ndërkohë. Për të stabilizuar financat, duhet të këshilloheni sa më parë me specialistët. Gaforia, do të merreni vesh për çdo gjë sot me atë që keni në krah dhe do të mund të zgjidhni edhe disa mosmarrveshje të vogla. Dal nga dal do të filloni të bëni dhe projekte mbi të ardhmen. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe t'i marrin gjërat ashtu si do t'ju vinë. Financa do t'i përmirësoni ndjeshëm fal masave strikte që do të merrni. I keni kuptuar tashmë gabimet e bëra së fundmi. Luani, do e forconi edhe më shumë lidhje në çift gjatë kësaj dite, ju të dashuruarit, dhe ndonjëherë do ju duket sikur nuk jeni në realitet. Surpriza do të jenë të shumta nga të dyja palët. Beqarët do të ndihen të përhumbur dhe nuk do të hedhin hapat e dëshiruar. Të ardhurat do të kenë përmirësime të mëdha, ajsa edhe vetë do të habiteni. Përfitoni për të kryer ndonjë investim me rëndësi. Virgjëresha, do të jeni shumë të ndjeshëm sot ju që jeni në një lidhje dhe mund të keni edhe ndonjë mbetje qefi kundrejt partnerit. Mundohuni të tregoheni më të kujdesshëm sepse përndryshe askush nuk do t'ju duroj dot. Beqarët, asë që do e mendojnë fare jetën sentimentale sepse do të ndihen mirë me miqtë. Planetët do të ndikojnë negativisht tek financat dhe do t'ju nxisin drejt gabimeve. Peshorja, jeta në çift do të jetë përgjithsisht e mbrojtur për ju të dashuruarit. Megjithatë, yjet këshillojnë t'i kushtoni pak më tepër vëmendje çasteve intime. Beqarët do të jenë sensual dhe të gatshëm për çfarëdo lloj sfide që do t'ju dalë përpara, vetëm për të tërhequr pas vetes dikë që pëlqejnë. Me shpenzime tregohuni sa më të logjikshëm që të mundeni, sepse përndryshe problemet do të zmadhohen. Akrepi, mos u mundoni të dominoni mbi tjetrin sot ju të dashuruarit, sepse kjo nuk do t'i pëlqej as pak atit që keni në krah, dhe pa tjetër që do të lindin edhe mosmarrveshje të mëdha. Beqarët duhet të tregohen pak më të duruar, në mënyrë që të bëjnë për vete personin e ëndrave. Që financat të mbeten të mira, duhet sa më parë të merrni masa strikte dhe të hiqni dorë nga disa shpenzime ekstravagante. Shigjetari, duhet me patjetër të bëni ndryshime rrënjësore sot në jetën tuaj në çift, sepse po vazhduat njësoj, situata ka për t'u shkatruar përgjithmonë. Beqarët do të realizojnë takime të këndshme, por nuk do të ndihen ende gati për të bërë ndryshime të mëdha. Në planin financiar do të kaloni disa vështirësi të vogla, megjithatë, nuk do të ndodh asgjë alarmante. Disa të afërm do t'ju gjenden pranë. Britsjapi, kjo sotmja do të jetë një nga ditët më të bukura të vitit për ju që keni një lidhje. Kënaqësitë dhe emocionet do të jenë të paimagjinueshme, prandaj do t'ju duket sikur jeni në një ëndër. Beqarët nuk do të jenë as pak me fat dhe do të vazhdojnë të mbeten të vetmuar. Gjendja e ardhurave do të varet nga mënyra se si ju i menaxhoni gjërat. Matuni disa herë përpara se të veproni. Ujori, do të keni dyshime të mëdha sot ndaj personit që keni në krah dhe nuk do të jeni për asnjë çast të qetë. Mundohuni të gjeni mënyrën për të folur me të dhe për t'i shprehur gjithçka. Beqarët do të kënaqen me takimet që do të realizojnë, por do të druhen të marrin vendime.
Mirë është që këtë ta bëjnë kur ta ndjejnë. Financat nuk do t'jenë aq të mira sa që ju të shpenzoni shuma maradhënëse. Kujdes! Peshqit. Mundohuni të tregoheni sa më realist thot ju të dashuruarit nëse nuk doni që gjërat ju ecin ashtu si keni dëshiruar. Partneri nga ana e tij do të heqë dorë edhe nga disa angazhime vetëm për të kaluar më tepër kohë me ju. Beqarët do t'i kushtojnë rëndësinë e dur personit që do të takojnë dhe gjërat midis tyre do të ecin mirë. Buxheti për fat të mirë do të mbetet i qëndrueshëm. Nuk priten vështirësi.